si adentrasht i Kosovare dhe ato në radio në projekt me gjonështinte të Dan Markos, në intervjistën ekskluzive për MAP Televizion, sot i dashën për bua në gjithë për atës e sa bëjmë vejtë matianët, për lanqimin e ikonave me vera komodare të muzikës të tyre post-klonike, i ashtë kufive të Shqipërisë. Muzika folklorike matjane e falevlerave që mbartë të tërheqe dhe afeksionon edhe shqiptar të lindur jashtë Atdheut. Një personazh i tillë është dhe Adem Gashi, kosovari lindur në Drenicë me profesion mësues, por që prej vitit 1999 gjendet në Danimark, ku punon si redaktor në Radio Projekt në gjuhën shqipe. Djera ishte mysafir i artisteve matjan në Burrele dhe me dëshirën e tij vizitoi edhe ambientet e MAP Televizion. I pyetur për qëllimin e kësaj vizite në MAP, zoti Gashi u përgjigj. Qëllimi i javës ime është se të takohem me artistë të MAP-it, të cilët në vite kanë krijuar vepra, kanë bërë vepra të pavarura e të cilët besoj se mund të shërbejnë edhe gjeneratave të reja. Ajo se në lidhë me MAP-in është një histori e largë. Pikërisht, unë për MAP-in kam lexuar si fëmijë dhe ose ajo zëvrëndësia që ka prezentuar MAP-in para publiku kosovar është pikërisht MAP-in. Por dhe të preferja motrat kuti, të lidhë e vera kutin, dhe jo vetëm MAP-in, por në përmet mesazhet që jetë për këngra, asë kohë ne që në qenë gjendë për mësuar është të përshmë në tjera të zemonës i në zemës i klasës e gjashtë, në kam gjithu për lasin, për bruqin, për orakën, sepse asë kohë që një në ikëve kam gjendë për këngën lasin, bruqin dhe orakën, dhe për mesazhet e këngën ne, moshatarët e mi kam mësuar se me lasin, është të përgjendet një kjetër centrale. Në intervjistën ekskluzive për MAP për lançimin e ikonave me vlerë kombëtare të muzikës së tyre folklorike jashtë kufive të Shqipërisë, por nga ana tjetër përmend edhe një sër muzikantësh dhe artistësh të rinj që vijojnë të kontribuojnë për mbajtjen gjallë të muzikës folklorike matjane. Muzika matjane, këtu përvej pak biografi, pak histori, të temo se po lavrej vetën e në gurje në për të të njerë e mirë. Por, mos të di keshë, ndër të më shumë kam dërkohën të vërë për muzikën dhe kulturën matjane. Ka zemë, unë kam hudimtuar dhe kam gjetur se pak u 16 këngë të këngëtarës të i dhe kurti. Mirë, po për dhe sajën, unë kam gjetur edhe në këngën e vetëme të vera kundit me ka zanë në raku me në qështë në tjone, sa edhe në tjone të me kam të të kamë, po po i gjetë e këta. Shpeshe njëzit qahën se fëmijet në mbulimet shqiptara, apo që se përdojnë në zhargonin populore në diaspor, që do të të mbulimet shqiptare, të thonë se u asimiluan fëmijet e të tjera të tjera. Por unë mendej që kënë është një gabim, unë e konsideroj gabim sepse fëmija i një shqiptare, në mbjurimet shqiptare, ndoshta mund mos të flasë mirë shqipë, ama ajë fëmija din të mendoj mirë shqipë, atë mos të ndoshta në mirë se vetë fëmija që jetëve në trove në parë. Qoftë interesimi jenë, qoftë i pli punavije që ishte një djallë i ri, një djallë një entuziast, një djallë në kontrol, që së përkëm fare, kam takuar Hamdiu, kam takuar artistin popullor, Sabrin që me nëmbjanës punkritur, Qerimi, kam takuar vera kurtin. Miku kosovari matjanëve u largua nga MAP Televizion me përshtypjet më të mira për punën që bën kjo media në ruajtjen dhe emitimin e vlerave më të qena matjanëve.